Përshëndet Angels dhe mirë se erdhët në një video tjetër në këtë kanal. Sot kemi përsëri vlog dhe do ju tregoj pak a shumë se çfarë do bëj gjatë ditës. Sot jam në dyqan që në mëngjes sepse është Antonella pushim, kështu që do rri deri në fund. Pastaj do shkojmë te parukieria sepse Eli sot ka mbrëmjen e minimaturës. Do ju tregoj pak a shumë veshje, se Eli do ketë dy veshje. Dhe do i tregoj make-upin, flokët dhe çdo gjë. Nëse Eli më le gjithmonë, sepse ka qef që ti postoj në Instagram, dhe mos t'ja prisha të surprizën që ndoshta do të bëj ndonjë reels, ndonjë gjë, t'ja prishun këtu në YouTube. Dhe tani me që jam në dyqan, do bëj disa kombinime veshur dhe ti postoj te Instagrami i dyqanit. Do i tregoj dhe juve pak a shumë disa outfite që kam zgjedh. Kam bajt shumë nga koleksioni i kaluar. Këtë radhë kam bajt vetëm këtë, t'ja tregoj edhe në pasqyrë. Vetëm këtë kostumin kam bajtur këtë radhë. Dhe kam kombinuar me këtë ripin e bardhë dhe një crop top të bardhë dhe sandale, gjithë veshje normal nga dyqani Angel. Tani vazhdoj me veshjet që do postoj në Instagram. Kam veshur disa veshje por harrova që ti filmoj. Tani po ju tregoj veshjen e radhës që janë këto pantallonat portokalli. Janë shumë bukura, e kam kombinuar me këtë crop topin që këtu ka këto ripati ka këshu me dzidza, janë shumë bukra. Dhe këtë crop topin në fakt e kemi në ngjyrë të zezë, në ngjyrë të bardhë dhe në ngjyrë beige. Kishim dhe jeshile, por nuk kam e janë shitur. Por gjithsesi, ky kombinimi mua më pëlqeu shumë. Pantallonat i kemi dhe në ngjyrë të verdhë. Vazhdojmë tani t'ju tregoj dhe ndonjë veshje tjetër. Pra, tani po ju tregoj veshjen e radhës, në fakt kam ndruar vetëm pantallonat, kam veshur këtë fundit në ngjyrë pjepër që janë fikse, është fikse si pantallonat që ju tregova më përpara dhe kam kombinuar me të njëjtën bluzë për toja ta ndroja. Pra, ju mos harroni që ka dhe ngjyra tjera. Super kombinim. Është ngjyrë shumë e bukur për tani në verë, sepse mos kur nxihesh është super ngjyrë. Tani vazhdoj me veshjen e radhës. Veshja e radhës janë këto paliçetat, në fakt duket sikur është fustan, por nuk është fustan. Siç e shikoni, janë pantallona, por janë kështu shumë të gjera këtu dhe duket si fustan. Janë shumë të bukura dhe kemi edhe ngjyrë tjetër. Kemi edhe këtë ngjyrën këtu beige me gold. Ok, unë tani mbarova me fotot e dyqanit, domethënë mbara pak, nuk arrita të bëj të gjitha. Por gjithsesi do vi nesër sepse tani duhet iki direkt në shtëpi që të çoj Elin dhe për të bërë make-upin dhe flokët tek eliksiri që do rregullohet për tek minimatura. Është stresuar, ka gjithë ditën që merr telefon për gjërat e saj. Është normale sepse është një ditë që nuk do harrohet kurrë dhe do çdo gjë që të jetë në perfeksion. Dhe sidomos me një veshje ka patur pak probleme sepse nuk i doli ashtu siç donte dhe sot do ta marrim, çikojmë, uroj të rregulluar domethënë. Veshjen tjetër ja kam gjetur në Greqi sepse më kërkoi t'ia gjej atje në Greqi. Pra siç ju thash do ketë dy veshje, ngjyrat do t'i shikoni më vonë. Tani le të mbledh gjërat e mia on këtu në dyqan dhe të iki. Do shkoj në shtëpi direkt të Habuk, do marr Elin dhe do shkojmë tek eliksiri. Dhe harrova t'ju them edhe diçka, Eli ka prerë flokët dhe është shumë e stresuar sepse donte t'i kapte bisht dhe i është shkurtuar goxha bishti, pra nuk do t'i dali aq gjatë saç duhet dhe ishte në kërkim që të vinte extension vetëm për një ditë. Për sot dhe nuk gjeni normal, janë ditët e fundit, sidomos tani që është fluks që në çdo parukeri ka shumë punë, ka shumë kërkesa, normal që nuk mund të gjesh dhe ato që do momentin e fundit, se ti ishte kujtuar pak më shpejt, do gjeni. Gjithsesi unë kisha thënë mos i pre flokët. Po tria këtu, që po bën? Po luan. Po luan PlayStation? Po. Që loje? Mas 2 viteve. Po, se ishte prishur dhe më në fund e rregullovi. Dua të them një lajm të ri. Sa? Nuk e di a do të pëlqej. Është surprizë. Ta them apo jo? Ma thuj. Nesër do ikim diku. Ku? Pushime. Pse më gënjej? Nuk gënjej. Urkis. Nuk gënjej. Për zotin nuk gënjej. Ku do ikim? Do shkojmë në
Na? Kërfuz! Nese? Aha. Piste 6 gusht me qëtë të dhe. Jo, nese do ikim. Ne? Po. Do vish? Ke qef? Po, do vish si do fi. Ke qef të vish apo jo? Po, jam po... duke luaj ta Minecraft i rëse si thash. Kam arruar passwordin e s'munem të luaj lojra me internet. Si Fortnite që e luaj a shumë. Hmm? Fortnite luaj a shumë lojra. Po pse të është në qërë zëri? Ja, Agilo po los këtë lojën. Si quhet kjo lojë, Agile? Minecraft, kam bë gjithë këtë këtu. Po është një rese, kam pas... U, është kjo loja që lot a i, që shikon ti në YouTube. A është kjo loja që shikon a i, lot a i, si ka emrin a i? Si ka emrin a i që lot me mamin e vetë, si ka emrin? Nëse nuk më kujtohet, është një që shikon Agile në YouTube. Pra, nuk e kjo... shikoj më. A, nuk e shikon më, mirë. Që janë këto këtu, janë këto që ke fituar, këto këtu, apo jo? Jo, i kam gjithë tjera në këti. Okej. Okay. Rëtë ishë duke përfe. Pra, Agilo po lozë... Si Minecraft. A, Minecraft e nga tërë me Free Fire. Dhe... E kam është bële këtë Free Fire, se luaj më. Okej. Okay. Dhe Eli është tek eliksiri që po bëhet gati për minimaturën. E qo vidoni, nuk e qova unë, nuk vajta unë sepse duke qenë se ka shumë flux, ka shumë njerëz dhe nuk dua të bezdis edhe të jem në përkem atje të bezdis e stafin. Por, normal që do shkoj ta marrë dhe do ju të rëgoj lukun e Eli dhe do ju të rëgoj dhe se çfarë do veshi dhe çdo gjë. A, dhe diçka, Eli nuk i kemi thënë akoma që do shkojmë në Korfus. Po, jam shumë e sigurt që do gëzohet sa më zi pret. Prit, ta them diçka. Do regjistrohet më vonë. Megjithmonë do ikim nesër apo jo? Megjithmonë do ikim, pse kujtove se po tallëm? Kujtove se do ikim më pas nesër se videoja do bëhet më vonë, prandaj kështu. Po lëre videon, s'ka lidhje me videon. Ne do ikim nesër, do nisemi nesër. E nesër ç'a është? E premte. E premte. Oh. Në mëngjes? Do shikojmë, nuk e din, do shikojmë... Që ta dija, që shkojnë Don Bosco ajo? Shkojnë Don Bosco, se nuk shkojmë që në pikë mëngjesit, jo. Në 12 kam unë këthes. Këthimin? A, këthimin. Ska që do jemi gati dërë atër, ti vjen, laesh, bësh gati dhe iki... U, edhe më janë rritur pak flokët! Janë rritur flokët dhe i ka qetur për sëri, si që shikoni, ti e i bukur. Nuk i kam qetur shkurt mo. Jo, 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 ke e qedur vetëm anësore, të thej. I ton nuk i prej kuj ma. Do t'i rrisi? Nuk jam të i qedur më fare këto. Qa, do t'i rrisi është dhe për gjata? Bo. Do t'i kapesh bishtaleca pastaj? Jo. Po pse do t'i rrisi? Do t'i prej prap së t'i rrisi. Aha, okej. Okay. Jo, në jut nuk do t'i prej shkurt. Si atere? Si atere që i kam pas këshu të drejta, një këtu lartë këshu, një top këtu që i kam pas këshu. Okej, okay, janë të rëgoj pak, qa do besh në Korfus kur qkoj? Para punës, nuk e di. Në fakt në Korfuz janë gjithë kushërinë të Agilos dhe të Elit, sepse ata janë gjithë njerëz. Edhe jemi 10 kushërinë, jemi 10 kushërinë. Jemi 10. Imagjinoni zhurma që do bëhet atje me kur të bashkohet të Elit me Agilon. Dhe normal që do kemi edhe vlog dhe do ju marrim me vete edhe kur shkojmë në Korfuz. Agile, do t'i marrë me vete fanca. Do t'i marrë mu prish pika. Dhe do ju të regojmë udhëtimin dhe që të gjandi. Se kur do bëhe dhe ajo video e challenge me snacks, se kur do bëhet videoja me snacks, një zot e di. Do me thani, kemi marrë ato snacks na se i shqeles, i kemi s'jelë këtu. Që këtu i morëm në Athin që të bënim video në Athin. Nuk e bërëm do të në Athin, sepse s'kishim ko. U këthujen prapë të në Shqipëri, solën për sërinë në Shqipëri. Dhe asë këtu nuk e shikoj të bëhet, a video nuk e di ku do bëhet. Ta bëjmë duke të Korfuzi, marim prapë për sëri në Greqi. Gjiro kanë bërë ato, zot, sa gjiro kanë bërë, kanë bajtë dhe në Dubai. U, nuk kemi shkuar në njërë me kamerë në Korfuz. Po, pra, rasti që të shkojmë tani. Dhe në soli e lim dyqan që të marim sandale. Haj gjitha një numërin që do e li. Thank you.
shumë dhe Elin. Sa e bukur je bërë Eli. Faleminderit. Nëse pastaj do dukesh bashkë me veshjet që ka këtu, do duket luku dhe make-upi dhe çdo gjë, sa bukur ka lyer. Dhe flokët dhe çdo gjë. Po nga eliksiri normal. Po na prishën surprizën, që ju thashë do t'i bëjmë Eli surprizë për nesër për në Korfus. Kush të rëgoj që Eli nesër do bëjmë në Korfus? Ku i shot? I kishë ndërguar mesaj, kur Eli po bëndë make-upin këtu, i kishë ndërguar këshurin të mesaj dhe i kishë tënë për nesër që do bëjmë. Gjithsesi s'ka problem, u gëzove Eli? U gëzova, normal. Kam një bitë që presë. Savon jemi. Ha? Ja, qikojmë pak lukun. Sa bukur sandalet nga Angel Shkodër. Dhe veshja shumë bukur. Eli e bërë shumë bukur. Faleminderit. Hajde të qikojmë pak tu. Shumë bukur Eli. Dhe flokët dhe make-upi. Të shikoj pak make-upin se të kam parë nga afër. O, sa bukur. Edhe flokët. Faleminderit. Në pini të vëjvet. Vjerë telefonin të, hajde ikim tash. Ikim? Ikim. Hajde, ikim shpejt. Ikim që 7.25 tonë, në shpate që duhet isha. Ja, këthe u pak të shof. Kim. Hajde, kim. Dhe u këthyëm, vajtëm në dyqan, do më tha nuk theva vetëm unë me Donin dhe morëm çantën. E, Eli, që kishtë haruar, është kjo me gura dhe është gold që i kombinon fix veshjes. Çanta kishte dhe këte zingjirin brenda, do më tha është i gjatë zingjiri, por në përra të shkurëtër. Dhe është një gold shumë i bukur se aji që kishte në fillim. Aji që kishte në fillim ishte më sportiv, që mund të vishet me veshje më të thjeshta. Kurse kjo është fix për veshin që ka Eli dhe është kështu, e bëra kështu dyfshe. O, sa cute është, sa e bukur. Ka ndalë sa super foto. Hajde shi fixe. Jo, pe, hajde. E, Doni. Prit. Rini se jeni mirë. Po me në lanë kush. Hajde, ja kalosit mirë. Hajde, mos bëni shurë, ma. Ok, ma, të të ti. Hajde, he, ma, të një atua, është së të gjatë. Ai tash pashi. Ik tash, hajde. Telefoni babi. Jo, kam vetëm një rast babi harrova. Ika, pashi. Pashin. Oj, li mrin të do të qafen. Pashin. Tani do filloja vash-vash të rregulloj pak dhe valixhen për nesër. Domethënë kjo valixhe jon, këto valixhe tona. Kocë i hapim dhe i vendosim më për vende. Duhet jenë vazhdimisht gati për të ikur, sepse ne di e bjerdhëm, di apo pardje. Pardje,
Dhe sot ikim prapë. Erdhëm par dije dhe nesër ikim prapë. Kështu që valizhet tona duhet jenë vazhdimisht gati. Tani, nuk e di se çfarë do marr këtë radhë, sepse nuk e di se sa do qëndrojmë, sepse pasi të ikim nga Korfuzi, do ikim direkt në Athinë. Dhe pas e do vim Shqipëri. Kështu që nuk di se çfarë të marr me vete. Nuk e di sa rrobat marr, sepse edhe në Athinë nuk e di se sa do qëndrojmë. Uroj t'ju këtë pëlqyer dhe ju. Eli mua më pëlqeu shumë me veshjen, me make-upin, flokët dhe çdo gjë, ka dalë shumë bukur. Nuk më besohet që kaluan vitet kaq shpejt dhe Eli më ka kaluar dhe në gjatësi. Jemi rritur bashkë në fakt, duke qenë se e kam lindur shumë e vogël, pa mbushur 18 vjeç, unë jam bërë nën, kur ka lindur Elisiana, dhe sot kur e pash që është rritur kaq shumë dhe mbarovi filloren, u emocionova si unë si doni. Njëse, gjithsesi, vitet kalojnë, tani do filloj gjimnasin, atëherë do shikoj që atëherë do jetë akoma më vështirë për mua, sepse varet ku mund të vazhdoj shkollën dhe varet ku mund të vazhdoj jetën. Por uroj që mos ta kem larg dhe uroj të jemi mirë me shëndet, dhe atëherë të këtë shëndetin dhe të jetë mirë, se kjo ka rëndësi. Tani bëhemi gati, mos fillojmë tani me lotët dhe gjërat të tilla. Dhe ky zotria këtu akoma los, më sa shofon, akoma los. Që bën? Isha mirë, e unë batë që kisha dhe fillova për fillimit. Do vish me mua dhe me babin që të shkojmë të marim Elin? Po mirë, po jam të lë. He? Jam të lë, s'kisha diamante atë ajo tjetra. Te edhe i humba, i kisha vën. Oh, i shkreti ti. Do bësh gati rrobat apo nuk do vish nesër fare? Do mi bësh ti gati. A, të thash, na kishte prish surprizën. Na kanë prish surprizën. Eli e mori vesh për Korfuzin. Kush i kishte thënë? Se qeshesh? Për zote nuk i thash në gjë. Po kush i tha? Unë ishte të lësë këtu e si ishte në shpi. Nuk e di kush i kam thënë. I ke thënë ti për zote si kam thënë unë. Unë nuk i thash unë duhet t'ja bëja surprizë. E kush i ka thënë, pra? Nuk e di. A më tha që i tha Jani dhe Ari. E, pra? Po ti ke fol me Jani nësot? Jo, ka fol babi. Dhe ja si këthejt Elisiana nga filmatura. Nuk e kam fajnë, nuk ishtë në hollë në pishin, nuk e kam fajnë. Unë hollën kisha vetëm puplave. Qa hollë kishe ti? E puplave. Iku, pupla ti ku veshja, iku çdo gjë. Varsja çdo gjë, iku. Uroj mos kesh lag dhe telefonat. Jo, telefonat jo. I bukur duket dhe i lagur veç. Po çaj i bukur duket i lagur e prishe fare. Si po nuk është faji im, edhe super. Lena se po filloj me çajin prap. Ë? Çape. Pra, kështu tani do ta mbyllim dhe këtë vlog me Elin të lagur, me veshjen e minimaturës, më që i kërkuat kaq shumë që ta shikonit Elin të përgatitur me veshje, një ku e keni, si që patë në fillim dhe si që po shikonit në fund. Elin tani mund të mbyllësh vlogun. Unë jam për gjumë sepse më kishte zënë gjumin, në fakt. Po erdha unë dhe jo prisha gjumin. Ka gjë. Mos harroni të bëni një like saj videoje, mos harroni të na bëni një subscribe duke shtypur atë zilin që t'ju vinë notification saj që postojmë në video, na komentoni se çfarë doni të shikoni më tepër nga ne dhe na ndiqni në Instagram. Jo më tepër se kaq. Jo. Në ndishtim në Instagram Daisy Angel Elsiana pik të sër. Dhe bashk shihemi në video në radhës. Bashk me Angels.